Grupi Bamirës në zonën e Nën Shkodrës koordinoi ndihmat me komunitetin fetar në rast të festash, ka dhënë një koktejl për festën e Kurban Bajramit për 60 banorë të shtëpisë së moshuarve në Shkodër. Ridvan Luzaku, koordinator për aktivitetet humanitare, tha se festa e Kurban Bajramit është një ditë e veçantë që të fton të jesh pranë njerëzve që kanë më shumë nevojë për ndihma të gjithanshme. Sot jemi tek shtëpia të moshuarve në qytetin e Shkodrës. Për të përhajru dhe për të nda këtë gëzim të festës së madhe të Kurban Bajramit, me nda bashkë me të moshuarit e kësaj shtëpie, që në fakt ka nevojë për me pas ma shumë vëmendjen e çdo qytetarit shkodran, me pas vëmendjen tek këto të moshuar. Ndihmat humanitare sigurohen nga vetë besimtarët për të shpërndarë më të varfërve. Luzaku tha se në zonën e Nën Shkodrës kontributi i besimtarëve ka ardhur gjithnjë duke u rritur për raste të tilla, e kryesisht për ditë festash fetare. Janë besimtarë të shumtë të cilët kontribuojnë vazhdimisht her pas here për këto punë të mira dhe të hajrit që neve mundohna për mi ba, që gjej rastin për mi falendru me zemër që në këtë ditë të madhe të Kurban Bajramit, kanë menuar që të ardhurat që janë mlel mi prunë në shtëpinë të moshuarve në Shkodër. Grupi Bamirës në zonën e Nën Shkodrës, duke bashkëpunuar me komunitetet fetare, ka përcaktuar edhe familje që kanë më shumë nevojë për përkrahje, me qëllim që të gjenden pranë me ndihma që sigurojnë.